përket këtij hepatiti, ne kemi marrë njoftimin ka rreth 3 javë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe natyrisht ky njoftim është komunikuar me të gjithë me të gjithë strukturat. Ne nuk kemi të dhëna në vendin tonë. Natyrisht rastet më të shumta janë në Mbretërinë e Bashkuar, atje ku është shfaqur fillimisht dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por etiologjinë e tij ka disa dyshime, një nga të cilat mund të jetë një infeksion bashkëshoqërues i adenovirus 41 dhe koronavirusit. Megjithatë, këto janë vetëm hipoteza. Është një situatë që monitorohet në botë. Ne kemi ngritur vëmendjen, pra kemi rritur alertin në lidhje me këtë gjë. Duhet të theksoj që ne kemi një surveillance sindromike që monitorojmë çdo lloj ikteri, pra çdo lloj zverdhje të sklerave në të gjithë vendin, dhe nëse kemi rritje, qoftë edhe sindromike në ndërhyjmë, por deri tani nuk vërejmë asnjë rritje dhe asnjë shenjë shqetësuese për momentin. Dhe nga ana tjetër, instituti është në gjendje të bëjë identifikimin, panelin respirator të viruseve dhe identifikimin e adenoviruseve. Për sa i përket shenjave që referohen, janë kryesisht shenjat e traktit tretës, pra çrregullimet e traktit tretës, siç janë të vjella, diareja. Në qoftë se këto shenja persistojnë, pastaj mund të shohim anoreksi, kputje dhe zverdhjen e lëkurës. Por unë mendoj që në fillimet, kur ka shenja të turbullimeve të traktit tretës, të cilat nuk qetësohen dhe shoqërohen me çrregullimet, me humbje të lëngjeve dhe me shenja të dehidrimit, duhet të drejtohen te mjekët përkatës, te mjeku i familjes dhe pastaj sipas sistemit të referimit edhe në qendra më të specializuara për të mos na shpëtuar ndonjë rast dhe për të dhënë ndihmën e shpejtë sa më herët që të jetë e mundur. Ne gjatë kësaj periudhe tek këtu kemi vënë re çrregullime të metabolizmit të mërqisë në kuadër të Covidit, por fatmirësisht të gjitha rastet janë shëruar, nuk kemi asnjë rast me komplikacione, as për ato që flitet, as komplikacione më të lehta për sa i përket kësaj patologjie. Jemi vigjilent dhe do të zgjerojmë atë gamën e marrjes së mostrave respiratore, qoftë për adenovirus, qoftë edhe për markusit, të cilët janë përjashtuar nga vendet ku referohet, por neve e kemi si protokoll të ekzaminimeve për viruset hepatotrope, pra virusi A, B, C, D dhe E. Jemi në mbikëqyrje, fatmirësisht nuk kemi asnjë rast as retrospektivisht, të cilët të mendojmë, dhe as aktualisht për sa i përket çrregullimeve hepatike tek pacientët të cilët janë hospitalizuar apo referuar në qendrën tonë.